fillojmë tani intervistën që njoftova pak më parë. Të ftuar në studio, siç njoftova, ne kemi avokatin e popullit pas një vendimi të rëndësishëm që ka marrë institucioni që ai drejton. Është shpallur minimumi jetik për të përballuar jetesën nga qytetarët. Zoti Totozani, mirë se erdhët në emisionin ton, dhe unë ju falenderoj që pas bërjes së kësaj llogarie, pas nxjerrjes së kësaj shifre, ju erdhët më njëherë për të bashkëbiseduar me publikun e emisionit Kohë për të zgjuar. Nuk ishte gjë më të mirë për të bërë, për të biseduar me publikun se të vinim në emisionin tuaj, cilin unë kam kënaqësinë që ta djeg çdo mëngjes. Të them që ka, si thosh, audiencën më të madhe dhe për këtë ju komplimentoj që jeni një avokat populli dhe juve në mënyrën tuaj. Në mënyrën time, në mënyrën gazetareske time. Po, është e rëndësishme. Po, ndërkohë është shpallur një shifër 16.000 lekë në muaj. Çfarë do të thotë kjo gjë? Kjo shifër do të thotë që një qytetar shqiptar që të mbijetoj në një muaj i duhen këto të ardhura. Presupozohet që këtu futen elementë të shportës ushqimore, pra një pjesë e kësaj shifre përbëjnë ushqimet që i duhen e ati gjatë një muaj, dhe pjesa tjetër aspekte sociale, shëndetësore, energji elektrike e tjerë. Pra gjithë këto elementet që përbëjnë themi jetën e përditshme të çdo qytetari shqiptar, a i duhet t'i mbuloj me një shifër prej 16.000 lekësh të reja. Dhe kjo quhet minimumi jetik. Nën këtë minimum, mendojmë që jetesa bëhet më e vështirë dhe njerëzit hynë në një sistem, themi, varfërie. Po, është era e parë që bëhet kjo llogaritje? Atëherë, ne kemi pasur një kalvar të madh në këtë drejtim. Për herë të parë është përmendur në fakt në vitin 1995 në Kodin e Punës, ku është dhënë si koncept jo i llogaritur, por nevoja për të referuar këtë koncepti gjatë përcaktimit pastaj të mbrojtjes shoqërore, të elementeve të caktuar në mbrojtje shoqërore që bën shteti. Për fat keq u hoq nga ky kod. Në vitin 2001 pati një përpjekje serioze nga qeveria e tërshme, në Moskë ka qenë qeveria e Zotit Meta, Qytetit Kombëtar i Punës, nëpërmjet një fondi të Këshillit të Ministrave, punoi gjatë për të përcaktuar minimum jetik në atë periudhë, por që në një farë mënyre mbeti aty dhe nuk u dol me sa kam dieni me një shifër konkrete e cila pastaj të respektohej më pas në të gjithë trajtimin social që realizohet në sistemin social shqiptar. Në vitin 2011 ne kemi pasur një kërkesë zyrtare nga Koalicioni për Solidaritet Shoqëror, i cili kërkoi avokatit popullit të ndërhynte, megjithëse nuk kishte pasur sukses në nxitjen e qeverisë shqiptare për të përcaktuar këtë minimum jetik. Që atëherë i dashur bashkim, deri më sot, institucioni avokatit popullit ka pasur një letërkëmbim shumë të dëndur me kryeministrat shqiptar, me ministrat e mirëqenies e çështjeve sociale, me instatin, dhe për fat keq nuk arritëm asnjëherë të ulnim përfundimisht njerëzit në tryezë për të përcaktuar këtë element për mendimin ton, por dhe të shumë specialiste bazilar në sistemin social shqiptar. Për fat keq ka pasur një pingpong të madh midis institucioneve shtetërore. Ne kemi një korrespondencë shumë të gjerë me kryeministrat, me ministra, me instatin, dhe askush nuk e ka marrë përsipër ta bëjë një gjë të tillë. Ka pasur një iniciativë 2 vjet më parë për ngritjen e një grupi të punës, por dha ai grup pune nuk funksionoi kurrë. Institucionet shtetërore, qoftë instati, qoftë Ministria e Mirëqenies, kanë pranuar, qoftë dhe çështjeve sociale më parë, kanë pranuar që nuk e masin dot, dhe përfundimisht vendosëm që edhe në kuadër të projektit danez që investon në institucionin e avokatit popullit, të komisionojmë një organizatë nga shoqëria civile dhe ekspertë të ndryshëm të fushës, cilët më së fundi, mbas një studimi që për mendimin tim është një hap i mirë fillestar, arritën në këtë shifër. A keni pasur bashkëpunimin e dur me qeverinë dhe me institucionet të tjera për të arritur këtu? Natyrisht të gjitha të dhënat janë marrë nga dokumenta zyrtarë. Kjo më lë mua, po të them një sekret, si njeri, brënda meje. Ekspertët mendojnë që është 160.000 lekë, po unë jam munduar gjithë të kohë që të pyes njerëz në rrugë, për njerëz që takoj, komshi, kushuri, prindrit e mi, aja del një njeri me 160.000 lekë të mbijetoj. Natyrisht që mendoj që shifra si dhe dikur të ty, duke pasur parasysh të standard jetese që ka
Shqipëria, diku më shumë dhe diku më pak. Por ajo që është e rëndësishme është që të gjithë 99% ose 100% e treguzve të tjera ose të subvencionet të tjera sociale që jep shteti janë nën këtë minimum mjetik. Pra, dhe për këtë arsye, kjo ka një rëndësi për mendimin tim, temi historike në këtë rast, jo pse bëri avokati popullit, por sepse arrin të realizoj disa gjëra që janë të rëndësishme. Së pari një herë, njohja e minimumit etik është një detyrim për çdo qeveri, për çdo forcë politike që do të vinë qeveri. Sepse kjo njohje bëhet qoftë nga qeverit, po bëhet nga qytetarët. Dhe një qytetar që di është një qytetar i rrezikshëm, se ai është gjithmonë një kërkues dhe votues në fund fundit në zgjedhjet parlamentare apo zgjedhjet lokale. Kështu që ky minimum etik, njohja e këtij minimumi etik, ju bën të njohur qytetarëve që pagesat e ndryshme të bëra në 25 vjet, duke përfshirë pagesën e papunësisë, ndihmë ekonomike, pagesat e aftësisë kufizuar dhe subvencionet tjera që shteti jep, kanë qenë gjithmonë të tilla që nuk kanë mundur të sigurojnë një mbijetesë normale qytetarëve të këtij vendi. Kështu që nga ana tjetër, përveç se i bën qytetarët më të ndërgjeshëm për nevojat që ata kanë dhe për të rritur presionin ndaj qeverive të tyre, i detyron në një farë mënyrë edhe qeveritë shqiptare, të cilët duhet të kuptojnë që ky është një objektiv që duhet arritur. Pra kjo nuk është një shaka e cila thuhet një moment, del nëpër gazeta, del nëpër shtyp e tjerë dhe pastaj ngel këtu. Kjo nuk ngel dot këtu sepse ky është xhepi i qytetarëve tan dhe asnjë qytetar shqiptar nuk mund të mbijetojë dot normalisht nën këtë shifër. Kështu që kjo do të duhet të sjelli përveç të tjerave një objektiv, do të thoja afatgjatë, sepse ndoshta është e pamundur që një qeveri ta zgjidhë këtë brenda një ditësh apo dy ditësh apo një viti të themi. Por do duhet që qeveri shqiptare ta deklarojnë zyrtarisht, të pranojnë këtë tonën ose ta korrigjojnë nëse mendojnë që ne mund të kemi matur gabim, por tulen dhe ta bëjnë këtë gjë dhe ta deklarojnë si një objektiv afatmesëm apo afatgjatë për të arritur në këtë shifër. Sipas asaj llogaritje, tek e cila unë besoj, nën këtë shifër, qytetarë shqiptar mund të mbijetojnë me lëmosh, por nuk mbijetojnë në dignitet. Dhe sot që flasim dhe instrumentat më të rëndësishëm ndërkombëtar, konventat e ndryshëm ndërkombëtare, nuk flasin thjesht që njeriu të ketë thjesht për të ngrënë edhe rënë bimësh, po themi për të mbijetuar. Jo, flasim për njeri me dignitet, i cili ndoshta nuk bëhet i pasur, ndoshta nuk del totalisht nga varfëria, por nuk do t'i mungojnë me këtë shifër shërbimet bazë të tij. Më konkretisht, a mund të kemi disa shifra të kësaj llogaritje? Ja, kam një tabelë këtu që është pjesë e projektit. Dhe në këtë tabelë bëhet shkrimet qartë, janë disa nga llojet e pagesave të sistemit social shqiptar. Për shembull, paga minimale mujore është 22.000 lekë. Pensioni minimal mujor urban është 12.000 lekë. Janë të dhënat i statit 2015. Pra 12.000 lekë. Pensioni minimal mujor rural është 8.000 lekë. Ndihma ekonomike mujore për familje është 3.7 mijë lekë. 8.000 lekë të reja është në total. 80.000 lekë të vjetra është një familje, është tavani i ndihmës ekonomike për një familje në Shqipëri. Pra është gjysmë e asaj që ju keni llogaritur si minimum jetik. 80.000 lekë. Pagesa e papunësisë është 6.8 mijë lekë të reja. Pagesa aftësisë kufizuar është 8.7 mijë lekë. Kufiri i varfërisë për frymë është 6.47 mijë lekë. Ndërsa minimumi jetik i pamatur, po ta shikoni është gjithmonë bosh dhe këtë moment, është 15.000 e rreth 16.000 lekë. Pra jemi në të gjitha llojet e pagesave, të aftësisë kufizuar, të papunësisë, të pensioneve minimale, të subvencionit dyshme që jep sistemi social shqiptar dhe qytetarëve shqiptar, janë nën këtë prag, nën këtë minimumi jetik. Mos harojmë që një pjesë e madhe e familjeve shqiptare jetojnë në kushte varfërie. Mund t'ju themi vetëm sipas institucioneve shtetërore, 14.3% e familjeve shqiptare jetojnë në varfëri absolute, 2.2 në varfëri ekstreme që nuk sigurojnë dot as ushqimin, as nevojat bazë ushqimore. Rreth 100.000 familje marrin ndihmë ekonomike, por marrin ndihmë ekonomike rreth për një familje të tërë me 4-5 antar, maksimumi rreth 5.000-6.000 lekë në muaj të reja, pra 50.000-60.000 lekë të reja. Mi për kjo sjetë shumë implikime, ndërkohë që kemi fushat të rëndësishme
që njerëzit paguajnë energjinë elektrike, familjet të tilla, cilat duhet paguajnë minimumi 10.000 lekë nga 50.000 që është ndihma ekonomike, të paguajnë 10.000 lekë dhe energjinë elektrike, e bëjnë pamundur mbijetesën e tyre, përveç se nëpërmjet listave nëpër dyqane, përveç se ndonjë remitancave që sjellin emigrantët tanë, por që kanë ardhur gjithmonë duke u paksuar si rezultat i krizës ekonomike. Pra, dhe pikërisht për këtë gjë po punon avokati i popullit në një front të gjerë ku thelbi qëndron te minimumi i tij. Kërkojmë që energjia elektrike të jetë falas, pra ata njerëz që janë në ndihmë ekonomike ose në pamundësi dhe kemi kërkuar edhe në parlament këtë gjë. Kërkojmë që të shpallë minimumi etik në mënyrë që të revizionohen në kohë, jemi të ndërgjeshëm, nuk bëhet nesër. Po kërkojmë që kjo gjë të ndodhi në një periudhë afatmesme sa më shpejt, që gjitha partitë politike që synojnë pushtetin, ta tregojnë qartë dhe publikisht dhe në mënyrë transparente para qytetarëve. Ndryshe kemi një pjesë të mirë të qytetarëve tanë, të cilët jetojnë në kushte ekstreme. Dhe kjo është e papranueshme për një vend demokratik dhe për një vend që synon të integrohet në Europë apo të realizojë objektivat e zhvillimit qëndrueshëm. Kështu që në këtë kuadër është puna më e bukur që kemi bërë ndonjëherë, besoj. Por kam përshtyen që kjo punë e bukur është e paplot nëse nuk përvetësohet dhe nuk pranohet nga qeveria që duhet marrë vendimet të bazuar mbi këtë llogaritje. A ka shanse që të pranohet kjo? Avokati i popullit ka shtëruar të gjitha instrumentet e tij. Pra kemi bërë një gjë plus asaj që ne kemi të parashikuar në ligj. Ne parashikimi më madh është rekomandimet. Kemi prodhuar një akt vet, pra kemi komisionuar një raport studimor vet. Por thelbi një sistem demokratik qëndron që secili duhet faktor dhe aktor duhet luajnë rolin e tyre. Së pari për ne është e rëndësishme që qytetarët të ndërgjegjësohen, që gjatë gjithë këtyre viteve janë paguar nga sistemi social shqiptar më pak nga që meriton dinjitetit dhe drejtat e tyre. Ata duhet, kjo është gjëja kryesore që duhet ndodhi. Dhe unë e kam vënë re që në emisionin tuaj ju merrni qindra telefonata të përditshme për njerëz që nuk arrin dot të mbyllin, që kanë një pension minimal, që kanë një ndihmë ekonomike, por një nuk mbyllin dot të muajin. Nuk meriton asnjë qytetar të jetojë në këto kushte, duke patur parasysh nivelin, siç tham, të minimumit të tij. Së dyti duhet ndërgjegjësohen sindikatat dhe ne kishim ndjenjë gjatë shpalljes një nga sindikatat e fuqishme në Shqipëri, e cila e mirë priti këtë dokument. Sindikatat, shoqëria civile, ky është sistemi demokratik. Në qoftë se një qeveri bëhet e shurdhur, ose qeveri që vinë më pas, bëhen të shurdhur ndaj elementëve të tillë, cilët janë njerëzor dhe jetësor dhe të prekshëm nga çdo qytetar i këtij vendi, ju takon shoqërisë që ta ndihmoj ta kuptoj që është në interesin e çdo force politike apo çdo qeverie të mbijetesës së saj në politikë që t'ju shërbejë qytetarëve. Dhe nuk ka shërbim më të mirë për qytetarë se ti sidomos të ti ndjerësh ata nga varfëria dhe të mos i lësh ata të prapa mbetur në raport me qytetarët e tjerë. Kështu që kjo nuk është një gjë që i takon tashmë thjesht avokatit, po unë ndjem me shaka dhe me ironi, thash në sallën ku e prezantuam, që djalli ka dalë nga shishja. Pra, kjo shifër ka dalë tani. Qytetarët që besoj do të duhet ju telefononin juve sot, janë duke na dëgjuar, duke kuptuar që një seri tregues kufirit të varfërisë janë shumë herë më të ulët se sa është e nevojshme që një qytetar të mbijetojë. Kjo nuk ka nevojë ta masim ne. Këtë e ka matur çdo qytetar në jetën e tij të përditshme, me listat, me numrimin e atyre pak lekëve që mund t'i ngelin ose si ngelin fare, borxheve që i kanë, remitancave që herë i vinë dhe herë si vinë nga kriza ekonomike. Është detyrim kushtetus i çdo qeverie, i çdo shteti, që të kujdeset në mënyrë të veçantë për ata që janë më të pamundurit, më të varfrit dhe njerëzit që s'kanë zë. Dhe në këto kushte themi që ky djalë doli nga shishe, pra kjo shifër doli dhe nuk hidhet dot kollaj poshtë, sepse është e jetuar, sikurse e tham, është e nevojshme që qeveritë të reflektojnë dhe të japin një përgjigje serioze. Ne mirëpresim, ndoshta mund të ndodhi si çdo herë tjetër që kalojnë në heshtje nga qeveria shqiptare. Pikërisht këtë desha t'ju thoshja. Por kjo nuk kalon. E keni menduar këtë variant? Patjetër, ne kemi menduar se kemi një përvojë edhe në këtë fushë. Por ne nuk do të ndalojmë. Kjo shifër që ka dalë, kjo duhet arrihet, sepse duhet të arrijnë qytetarët. Dhe unë do të kisha në çfarë do lloj pozicioni që të kisha politik, deputet apo ministër, çdo që të ishte, unë do të kisha frikë nga njerëzit, nga populli im. Pas shpallës së shifrës. Aq më tepër kur është një popull i ditur që di diçka më shumë sot,
për nevojat që ai ka për të jetuar, për të mbijetuar, por jo thjesht për të mbijetuar, por për të mbijetuar në dinjitet, për të respektuar ai njeri. Dhe unë mendoj që nuk do të heshtet gjatë. Nuk e kam fjalën thjesht për një qeveri se ky është një objektiv ekonomik që do të duhet preki qeveri të ndryshme që mund vinë pas kësaj. Por do të them që gjithmonë më tepër njerëzit janë të ndërgjegjshëm dhe gjithmonë më tepër janë të vështira heshtjet e qeverive. Sepse në një farë mënyre njerëzit tashmë e kuptojnë që kanë, sidomos në kushtet e vështirësive ekonomike, të krizës ekonomike, të kategori i familjesh, rreth 100-150.000 të tilla që jetojnë në kushte varfërie ekstreme, e kuptojnë që ata kanë nevojë për ndihmë në jetën e përditshme. Dhe ne nuk kemi mundësi t'i lëmë vetëm ata. Nuk mund të ketë zhvillim ekonomik, shoqëror, social në një shtet nëse lë mbrapa qytetarët prapambetur, qytetarët varfër, qytetarët që nuk kanë çati, qytetarët që i mbyt fatura energjisë ekonomike, qytetarët që nuk mundet të paguajnë asnjë gjë, qytetarët që kanë vështirësi të paguajnë shkollën e fëmijëve ose të paguajnë librat, ose të qytetarë që i detyrojnë fëmijët e tyre të lypin në rrugët e Tiranës, Durrësit, apo të mbledhin minerale në Bulqiz. Pra gjithë këto përmasat më dha që ka kjo varfëri, kjo dramë njerëzore e këtyre familjeve. Kjo është drama e gjithë shoqërisë, se nuk mund të jemi ne të zhvilluar kur karshin nesh e si njerëz me një ose dy hapa prapa nesh. Kështu që në këtë kuptim, ne mendojmë se me këtë shifër ndihmojmë të dy faktorët kryesorë. Ndihmojmë dhe qeverinë shqiptare dhe qeverit që do vinë pas saj që të kuptojnë që ky detyrim ka ardhur dita të dalë dhe të pranohet. Ne mund të kemi gabuar, shifra mund të jetë 17.000, mund të jetë 15.000, mund të jetë 19.000. Mund të jetë 19.000. Pa rëndësi ka. E rëndësishme është që qeverit duhet le ta korrigjojnë, por ta shpallin zyrtarisht, sepse kjo gjë u bë tani. Dhe së dyti, më e rëndësishme akoma se të bindim qeverit është që të ndriçojmë qytetarët tanë. Ata e ndjejnë jetën e përditshme këtë varfëri, por është më ndryshe, është më bukur, është më njerëzore kur një institucion shtetëror, më tepër një institucion i bukur siç është institucioni i avokatit të popullit, i u thotë që po, ne e kuptojmë varfërinë tuaj dhe e kuptojmë që pagesat që ju jepen nuk janë të merituara, sepse nuk janë dinjitoze, nuk ndihmojnë dinjitetin njerëzor dhe drejtat e njerëzit. Pak më parë ju thatë që keni bërë disa rekomandime. Çfarë përfshin këto rekomandime? Ne kemi bërë shumë rekomandime në këtë fushë. Në mënyrë të veçantë, që lidhen ndërmjet tyre, është kanë në bazë të tyre gjendjen e varfërisë. Si institucioni i avokatit popullit, por edhe në përballje që kemi me kolegët tanë ndërkombëtarë, kemi kuptuar një gjë që në momentet e vështirësive ekonomike në një shtet, që janë të natyrshëm për arsye që nuk varen nga vetë shteti, shtresat që goditen të parët ose që ju ulen standardet janë pikërisht grupet vulnerabël. Flasim për gratë e dhunuara, fëmijët, aftësi e kufizuar, romët, të varfrit, ata që nuk kanë të ardhat nevojshme. Dhe në këtë kuptim, ne kemi studiuar me shumë kujdes të gjithë politikat e ndjekura nga qeveria shqiptare në këtë moment, sidomos ato politika që kanë synuar dhe që janë mbështetur nga ne në qëllimin e tyre për të rivendosur ligjin. Rasti energjisë elektrike, ndërtimet e paligjshme, tjera tjera. Por ajo që kemi kuptuar është që në shumë raste, këto politika mund të sillnin pasoja negative për qytetarët shqiptarë. Për shumë po marim rastin e energjisë elektrike. Jemi plotësisht dakord që çdo njeri, e dim dhe ne që është mall, çdo njeri duhet të paguaj energjinë elektrike duke qenë një mall. Por në qoftë se njeri është në pamundësi për të paguar energjinë elektrike, është në pamundësi për të paguar ujin, ndriçimi, uji janë nevoja bazilare, bazike për njerëzit. Dhe një njeri që nuk arrin dot t'i paguaj për pamundësi objektive apo subjektive, ai nuk mund të përjashtohet. Jo vetëm në mendimin e Iglit Otozanit apo të stafit të institucionit avokatit popullit, por dhe të instrumentave ndërkombëtar që synojnë mbrojtjen e njeriu dhe dinjitetit të tij, ai nuk mund të përjashtohet nga këto shërbime, sepse janë shërbime bazilare për mbijetesën e tij. Dhe për këtë arsye kemi pasur rekomandime që njerëzit e varfër, njerëzit në pamundësi ekonomike, njerëzit që janë në ndihmë ekonomike, të përjashtohen nga kamat vonesat që qëndrojnë si çengel mbi kokat e këtyre njerëzve, dhe jo vetëm aq, po të ndërtohen skema të tilla të vjeljes së të ardhurave që këta njerëz t'i krijojë lehtësia mundësisht të mos paguajnë energji në rastet e pamundësisë pagesës së energjisë elektrike, të paktën t'ju lihet
një energji, të furnizojmë një sasi energjie të paktën për ndriçim. Ky ka qenë një rekomandim i cili ende nuk ka gjetur një zgjidhje përfundimtare, por që me kalimin e kohës do të vinë. Është çështje vitesh kjo që duhet, qeveritë do të vinë në këtë logjikë. Së dyti kemi rekomanduar çështjen e minimumit etik, e cila ka qenë gjithashtu pjesë e punës tonë. Kemi rekomanduar zbutjen ose ndryshimin emergjent të politikës penale, e cila ka përdorur për fat të keq në këtë rast, në vend të përdorit dënime alternative, kemi përdorur vazhdimisht dënimin me burg, i cili në rastin e veprave penale jo me një rrezikshmëri të madhe shoqërore, siç kanë qenë ndërtimet e paligjshme apo vjedhja e energjisë elektrike etj. Kemi kërkuar gjithashtu që masa e sigurisë arrest me burg, sikurse parashikohet legjislacioni shqiptar apo vendimarrja e gjykatave shqiptare apo dhe ndërkombëtare, të jetë një masë përjashtimore për njerëz të tillë. Për fat të keq, për një kohë të gjatë ju e patë në Shqipëri, ajo përdor si masë kryesore, primare, gjë që ka sjellë situatat pakëndshme, por që për fat keq askush nuk është ulur për të kuptuar pasojat që lë pas. Dhe pasojat nuk janë të vogla, jo vetëm tek individët, por pasojat sepse janë individë që nuk e kanë menduar kurrë që do të shkojnë në burg për një vepër e cila në një periudhë të caktuar ka qenë timi masivisht e bërë. Natyrisht ka qenë një masë nevojshme për të bërë, por do duhet që të bëjmë me shumë kujdes, sidomos me shtresat e varfra. Kemi bërë rekomandime sepse na ka qelluar raste të tmerrshme ku qytetarëve ju është dhënë në bashkitë caktuar ndihmë ekonomike dhe vetë bashkitë ja u kanë mbajtur një pjesë të ndihmës ekonomike për të paguar energjinë elektrike. Gjë që është absolutisht, përdor një term alucinante, sepse qëllimi i pagesës ndihmës ekonomike është që këta njerëz të mbijetojnë, nuk është që t'ju merret për energjinë elektrike. Pra është duke ju lidhur një lak të fuqishëm në grykën e tyre. Gjithashtu kemi kërkuar në rastin e aktivizimit të një projekti pilot për ndihmën ekonomike që përfshiu tre qytetet kryesore, Tiranën, Durrësin dhe Elbasanin, të ndryshoi pikëzimi, formula e pikëzimit, sepse shumë njerëz u përjashtuan nga ndihma ekonomike në mënyrë të pamerituar. Jemi dakord, ka abuzues dhe ata duhen larguar nga kjo ndihmë, por jo të përjashtohen njerëz të cilët nuk e meritonin që të përjashtoheshin. Një numër i madh egjiptianësh në Bradashesht, Elbasanit, rreth 200 familje në mënyrë të pamerituar, sepse i kanë vizituar edhe vetë, e meritonin ndihmën ekonomike dhe u përjashtuan nga kjo ndihmë, pikërisht për shkak të kësaj formule. Dhe kërkuam që kjo formulë të ndryshonte në mënyrë që të vinte në parametrat e duhura, qëllonte që një qytetar rom, i cili vërtet kishte një frigorifer në shtëpi, por cili nuk e përdorte për frigorifer, po për dollap, po për arsye të tjera, mjafton që të parashikohet, të dilte kjo në formular, është ndërprerje. Kemi pasur raste që është ndërprerje ndihma ekonomike. Pikërisht ajo që kemi kërkuar ne është që kjo, jo vetëm kjo formulë, gjithashtu të ishte të ndryshonte. Dhe na u pranua ky rekomandim. Por ajo duhet të ishte transparente, sepse formula e re parashikonte një bashkëpunim i cili nuk arrit të realizohej si duhej deri në këtë periudhë midis pushtetit vendor, administratorëve lokal dhe përcaktuesve në qendër të ndihmës ekonomike. Shpeshherë administratorët ishin të patrajnuar për ta bërë si duhet mbledhjen e të dhënave apo plotësimin e formularit nga qytetarët, cilët ishin pamësuar, dhe shumë familje shqiptare e psuan në këtë drejtim. Tani ne jemi, unë jetoj mirë për veten time, besoj edhe ju, përgjithësi ne nuk kemi nevojë për ndihmë ekonomike, por ne na takon që të futemi në lëkurën e një njeriu. Mund të duket si një lajm i zakonshëm dite që një familje humbi ndihmën ekonomike, por ajo është ndihmë ekonomike, mund të jetë bota e tërë për atë familje, ndoshta për ne është 3-4 paketa cigare, themi, ose një paketë cigare në muaj, por familje të tëra në Shqipëri jetojnë me një ndihmë rreth, në rastin e mirë, 5.000 lek, 5.300 lek, pra 53.000 lek në muaj, që është totalisht e pamjaftueshme, aq më tepër duke parë dhe minimumin etik. Pra gjitha këto lëvizje kanë synuar, nuk kanë qenë trasore, pra nuk i kanë sjellë rrethanat, por një menduar proaktiv nga ana institucionit, bazuar dhe në eksperiencat e kolegëve tanë në vende të tjera, cilat synojnë në një farë mënyrë ta mbrojnë njeriu dhe dinjitetin e tij, sidomos në kushtet e krizës ekonomike.
Një nga pikat ku më besoj do duhet të ndalemi shumë dhe ja kam kërkuar stafin, nuk është e lehtë, por ka një përvojë spanjolle, është rasti i kredive të këqija. Sidomos kur njerëzit nuk arrin dot që ta paguajnë një kredit të keqe. Rasti spanjoll është vërtet një rast shumë i veçantë. Në raste të tilla kur një familje nuk arrin dot të paguajë kredinë e keqe, çdo gjë mund t'i marrësh, por jo apartamentin, jo shtëpinë. Shtëpia nuk jepet. Sepse në Spanjë kjo konsiderohet dhe ka bërë histori rekomandimi, i cili ne e zotrojmë dhe po mundohemi ta studiojmë në zyrat tona. Humbja e apartamentit është dëmi më i madh social që mund t'i bësh koherencës dhe ekzistencës së një familje. Humbja e një tavani është shpërndarje e familjes, është krizë jo vetëm ekonomike, por sociale, morale, dhe dëmtimi një familje nga një shkak i tillë që është pothuajse i sigurt mund të sjellë dëmtime serioze në gjithë zhvillimin e shoqërisë, sepse familja është thelbi, është nuklea, është bërthama e kësaj shoqërie. Kam përshtypjen që ligjet shkojnë në të kundërtën e kësaj dëshirës të mirë që keni ju, sepse pak ditë më parë pati edhe një ligj që mund të shiten me 30% të kolateralet. Për fat të keq, ende mbas 25 vjetësh, ndoshta do të thoja, ndoshta edhe më shumë se kaq, duket se pushtetet qëllimin kryesor nuk kanë njeriu në Shqipëri. Dhe kjo duket qartë që në të gjithë veprimtarinë, qoftë të ndërtimin e sistemit social, është e pamundur që të jetë ndërtuar ndër vite, me gjithë vështirësitë që ka Shqipëria, të trashëguar, edhe histori të tjera që ne i dim, faktorë të ndryshëm, është e pamundur të mos kenë munduar asnjëherë për të kuptuar jetën e një qytetari thjesht si jeton ai, për të futur kokën në një barake dhe një romi apo të një varfanjaku dhe për të parë çfarë ha, çfarë ushqehet, nga e merruin, nga çfarë ujë pi, a pi ujë të pastër, a pi ujë ku ka vënë kali këmbën, apo ai dalin në gjarprinjë në rastin e shkozës familjeve rome. Është e pamundur që një shtetar apo shtetar të ndryshëm shqiptar mos kenë menduar që me shifra të tilla nuk përballohet jetesa, dhe askujt mos i ketë shkuar në mendje. Unë them që do t'ju ketë shkuar, por ndoshta ka qenë një llogaritje e një lloji tjetër që nuk është ajo që e duhur. Nuk ka një zilliku në mesin e saj. Nuk është ajo e duhur që duhet të ishte, sepse vetë njeriu duhet ta vëri veten e tij në këtë pozitë. Unë nuk mbjetoj dot me 50.000 lekë të vjetra në muaj. Unë kam një rrogë të mirë në raport me qytetarët shqiptarë. Edhe familja ime dhe gruaja ime ka një rrogë të mirë. Ne jetojmë mirë. Nuk jemi të pasur, por jetojmë mirë. Por kam detyrimin moral që të mendoj, jo thjesht duke qenë avokati, por edhe si qytetar kur shef ata fëmijë që marrin lekë rrugës, përse një familje, kush është ai prind që i nxjerr fëmijët e tij në rrugë, zbathur apo mbathur për të marrë lekë, për të lypur lekë qytetarëve. Dhe këtë gjitha këto gjëra, çdo shtetar shqiptar gjatë tyre 25 vjetë, duhet i kishte në qendër të vëmendjes tyre, duhet bënte pyetjen e vet, ore, sa i duhet njeriu që të mbjetojë? Atë pyetje që bëjnë ne në familjet tona, sa na duhet që të mbjetojmë? Fakti, unë them që e kanë pyetur veten, por ndoshta objektivat kanë qenë disi më të ndryshme, dhe nuk ka qenë ndoshta gjithmonë qytetari në qendër. Zoti, po këtu ka fajin e qytetarit. Në fund fare duhet të jetë pak më kërkues. Ne mendojmë që kontribuojmë në një farë mënyre, qoftë me minimum të etik, por dhe me promovimin që i bëjmë drejtave të njerëzit, që vetë qytetarët të kuptojnë që nuk duhet jetë aq kollaj që të luhet me ta. Zoti Totozani mora dy mesazhe të rëndësishme nga kjo intervista me ju, që qytetarët duhet të jenë më të ndërgjegjshëm për të ndërmarrë ata një përgjegjësi për të ngritur zërin për problemet e tyre, dhe më shumë njerëzillik për qeverisjen. Unë e mora këtë mesazhin e njerëzillikut, po shpresojmë që dhe qeveria ta marrë mesazhin e njerëzillikut, duke u bazuar edhe në këtë minimumin etik që ju keni llogaritur dhe tashmë keni bërë publike. Unë mendoj, zoti Bashim, dhe ju falenderoj për këtë, që qeveritë e zgjuara këto mesazhe nuk duhet presi që ti marrin nga unë, por duhet vetë ti kuptojnë tek qytetarët e tyre. Qeveritë ambicioze, ata që kjo që janë sot, ata që do vinë nesër, ose shtetarët ambicioz që do duan të kenë një jetë të gjatë në politikë, do duhet ta kuptojnë
që dal nga dal, shoqëria zhvillohet, qytetarët din më shumë, sot din minimumin etik, kështu që ata vetë duhet nga dal nga dal të kuptojnë që duhet ndryshuar gjërat. Unë ju falenderoj që ndat me ne mëngjesin e ditës së sotme në një moment tepër të rëndësishëm, pikërisht në shpalljen e minimumit jetik. Të njëftoj Regjin të vazhdojmë informacionet të tjera.